Era Istrefi vazhdon të postoj foto interesante në rrjetet sociale. Ajo është njëra prej vajzave që si vjet ju rikthye tregut vendor me këngë dhe hite të ndryshme. Pas hitit të saj me Don John që era e lansoi një minut para se të bëhet data 1 tetor, ka treguar pak nga stili i saj si Barbie. E veshur me një fund të ngjyrë roz dhe çizme të zjesa e bluzë që tregon belin e saj të holl, era edhe një herë ka treguar se vazhdon të jetë njëra prej vajzave që ditë përcjell trendet e modës në botë.